Un saluto a tutti i tifosi del Bari, sono contento veramente di essere qua. Vi aspetto allo stadio e ci vediamo presto. Një tjetër futbollisti kombëtare shqiptare ka gjetur skuadër të re për sezonin e ardhshëm. Vigjen Basha tashmë është një lojtar i Barit. 29 vjeçari i ka ardhur më në fund leje e kalimit nga zviceranët e Lucernës, por për shkak të vonesës ai nuk u përfshi në skuadër nga trajneri Roberto Stellone për ditën e sotme në Kupën e Italisë. Kalimi te Bari për Bashën ishte një formalitet pasi ai kishte kryer vizitat mjekësore dhe kishte nënshkruar një kontratë 2-vjeçare. Vitin e kaluar Basha ishte edhe në formën e borxhit nga Lucerna te Como, që në fund sezonit u përshëndet nga Serie B, duke përfunduar në vend të fundit. Në marrëdhëniet përkeqësuar me trajnerin gjerman të Lucernës Markus Babel, Basha ka mbuli të mos kthehej në Zvicër për të vazhduar karrierën në Itali. Nga ana tjetër Bari, që përfundoi në vend 5 vitin e kaluar në renditje dhe luajti në play-off, edhe këtë sezon ka ambicie të mëdha për të hyrë në elitën e futbollit italian Serie A. Për këtë arsye, klubi po kërkon emra potent, mes të cilëve është përfolur edhe Antonio Cassano.